Qytetarët me të drejtë pyesin se çfarë ka bërë Lulzim Basha si kryetar bashkie këto 4 vjet. Sot më në fund mësuam se pas 4 vjetësh që fjeti vetëm gjumë, Lulzim Basha pas ka bërë një gjë. I ka dhënë vetes leje për të bështesë katin pallatin ku jeton. I ka dhënë vetes leje që dupleksin ku jeton ta kthejë në tripleks bashkë në katin e 13. Ky është realisht një skandal i pabesueshëm nga ato që vetëm Luli ditë prodhoi. Disa vjet më parë, njerëzit e tij ndërtuan një pallat në mes të detit. Sot Luli po e vazhdon traditën duke zaptuar e duke shpallur si shesh ndërtimi tarracën e pallatit ku banon.